Zoti Basha, u njohët me Frova të prokurorin? Arsyeja e vetme pse jam sot para jush, është i të shërbej si shpërqendrim për ju dhe për qytetarët, për skandalet që kam plasur nga Bildi dhe ato që pritet dhe janë njoftuar se do të plasin nesër. Kjo është arsyeja e vetme pse ndodhem sot para jush. Tani, prokuroria nuk ka asnjë fakt, nuk ka asnjë provë ndryshe apo shtesë që nga 25 maj kur unë isha këtu për herë të fundit. Zyrtarisht më komunikuan që s'ka asgjë të re që nga 25 maj. Kjo për një arsye të thjeshtë, sepse kjo akuzë është montuar në zyrën e Edi Ramës për llogari të Edi Ramës. Këto janë. Po morët i pandehur, zoti Basha? Këto janë. U njohët me akuzat? U njoha me akuzën që nuk është akuzë, sepse s'ka asnjë fakt, asnjë provë. Pastrim parash dhe... S'ka asnjë dokument falsifikuar në dosje. S'ka asnjë transakcion parash për pastrim parash. Nuk ka asnjë rusë të vetëm. Në sot jeni i pandehur? Nuk ka asgjë, pra është një akuzë e formuluar me një qëndrim, që shpërqendrojnë ju dhe qytetarët nga skandalet që kam plasur të Bildit dhe nga skandalet që presin... Një sekund. Dhe skandalet që do të plasin nesër nga Bildi që demonstrojnë se qërë ku e ka kanadisur shtetin Edi Rama. Prit tani, mos e bëpite për që qëtë sopa. Po. Dosjen, ju thashtë ma vëndë dispozicion sot se kishin gati. Nuk e kishin gati dosjen se s'ka ndosje. Nuk ka ndosje. Pra, është një çështje e montuar në zyrën e Edi Ramës për llogaritë e Edi Ramës. Nuk kanë asnjë provë, asnjë fakt, nuk ka asgjë ndryshe nga 25 marsi ku kam qenë herën e fundit këtu. A ka diçka ndryshe? Është Bildi. Kam qenë 5 herë këtu. Herën e parë më thirrën kur plasi skandali i Samir Tahirit. Herën e dytë për këtë çështje. Më thirrën kur plasi skandali i Geron Xhafës. Herën e tretë më thirrën kur plasi skandali i Rahman Rajës dhe i Taulant Ballës. Herën e katërt më thirrën kur plasi skandali Ivan Gjushdakos dhe kjo është hera 5. Në mos gabom edhe për skandalin e Toyota Yaris. Sa herë që plasin skandalet e kësaj qeverie të lidhur me krimin, këta riaktivizonin një dosje ku nuk ka asnjë fakt, asnjë provë për një arsye të thjeshtë. Është montuar në zyrën e Edi Ramës për llogari të Edi Ramës. Kështu që të dashur gazetar, ju uroj raportim të mbar. Se pranuat për qytetin sot dhe jo ditën që u thirrë. Për arsyeën e thjesht, sepse atë ditë ata nuk zbatuan ligjin, ndërsa tani kishin një plan, të njëjtin plan që kishin nga fillimi, që unë të shërbeja si shpërqendrim për skandalet e publikuara dhe ato që pritet publikohen nga Bildi. Jam këtu pra për t'ju shpërqendruar ju dhe qytetarët nga skandalet e Bildit, por jam i bindur që ky mision do të dështojë me sukses të plotë. Për këtë pritet të shohim 24 orë të ardhshme. Zoti Basha, keni frikë se mos drejtësia do të veprojë dhe mbi ju? Këtu ku jemi ka plot njerëz të friksuar. Disa prej tyre sapo i takova. Po unë nuk jam njëri prej tyre. Faleminderit, miru pafshim, punë të mbarë.